Miqtë mi, ja ku jemi këtu bashkë në kuzhinën tonë me zonjën Tefta, e cila po bëhet gati që të gatuaj bashkë me Anvisa. Zonja Tefta, mirë se të gjej. Mirë se erdha. Ah, sa gjëra të mira pas kemi përpara vetes sot. Kam përshtypjen që do kemi ndonjë gjë të ëmbël. A? Po sigurisht, për këtë ke pe fruta. Mi ke vende përpara. Po jo, po se ne kemi gatuar të mishra me fruta, po. Po, mirë, mirë. Kemi ndonjë me sheqer sot. Mirë. Po, do të bëjmë dy receta, përpara se të flasim, përshëndetemi. Po, se s'të lëmë të përshëndesësh, se hy në temë direkt. Po, në kuzhinën tonë, edhe ju falenderoj madje. Do të bëjmë dy receta, të cilat janë shumë të thjeshta. E them këtë sepse vërtet janë të thjeshta. Po, po të jemi në të vëmendshëm, gjatë si ne procedojmë recetën, janë edhe më të thjeshtë. Më të lehtë, më të lehtë për ta përgatitur dhe juve vetë. Tani, kemi vendosur këtu mbi tryezë, në qofë se vinire, lule shtrydhe, mango, sheqer, vejz, disa sheqer ka të vogla, të cilat janë për dekor, i gjenë kolaj për dekor, pak nisejshte, pak kryp dhe pak uthull. Në shkonë në mundje se që anë të bënë? Po, me vejz dhe me sheqere me... Mirë, nuk po vënohemi. Nuk po flasë para kohë, e fillojmë punën dhe e shohim. Ne do të përgatisim një recet me të bardhat e vejzve. Është një marengë e cila njëhet tashmë në të gjithë botën. Po. Jo vetëm, po, mund të themi që ka hyrë dhe ke ne, po një njëhet në gjithë botën me emrin Pavlova. Nga vetë emërtimi është i zonjës e cila e ka... Shpikur se të tua shetë ka përmluar. Tani, kjo Pavlova, ka dhe mafishe brënda? Se mafishe në kemi të hershme, në s'ka hyrë vëndën e mafishe. Jo, mafishe ashtu është. Është një loj mafishe. Se nuk më rjetë mua, pavolur. Por, e plotëson këtë mafishen duke shtuar atje dhe salca kremra të ndryshme, të ëmbla me kremra frutash, apo loj e kremrash të tjerë. Kombinime të ndryshme. Ne do përpiqemi të bëjmë tani, krem me fruta, ose fruta ashtu të copëzuara, zgjedhjen e bëni vetë, gjithashtu dhe pak nga kremi shantili, apo pana ëmbërsire, pana ëmbërsire, mirë. Atere, fillojmë nga puna shpejt-shpejt, si se kjo do kohë që të piqetë. Dakor, atere nuk më basin asë sekundë. Dhe jo vetëm kaqë, po karakteristika e saj është sepse do dhe kohë që të rrihet. Mos të bardat mos duhen këtu, apo? Po, aty duhen bardat, një një minutë të hapim. Ne e në më të madhe pa tjetë që duhen të bardat, mos haroni, kur ju të rrini këto vejzë, për para se ti rrini, do të kujdeseni që ti vini, ti nxini nga frigoriferi, ti e në temperaturën ambientit. E kuptua. Po marim 4 vejzë në rastin të në? Po. Do marim 4 vejzë. Ne do të bëjmë kaqë, pastaja në varsësi të pjesëtarëve të familjes, apo të miqve që do të na vinë, mund të shtojmë edhe sasinë e vejzve. Atëherë, kemi mësuar që kur rrahim vejzët, mund të shtojmë edhe pak fare kryp. Mund të shtojmë edhe pak fare kryp që vejzat jetë e qëndrushme. Jo vetëm kajtë, po në mbërsirë gjithmonë dhe pak kryp i dhe të një që të bjera jo si të tuash vedja e sheqeri. Atere, e rahim dhe bëm një një rahje të parë sa të filloj të mpikse si të tuash vedja të marri pomën e marengës. Pasaj do të shtojmë në pjesë do të shtojmë sheqeri pra sa të marri pomën të marri një lukë dhe shtë? Sa të namari pomën e marengës, do fillojnë pasaj pjesë të shtojnë sheqerin. Gjithë rëmësia e kësaj përgatitjes e kësaj mbërsire është raja e vejzve dhe së fundi do të rinjen aqë sa kur ne ta prekim vejzën me dorë të mos fundim kokrizat e sheqerin. Pra ti jetë tretu sheqeri? Jetë tretu sheqeri. Ta nga sheqeri ti jetë sa më fin, po jo dhe pluhur. Nuk duhet pluhur pare, o? Nuk duhet pluhur.
Në sa duket efektin e ka pak i kokrizuar. Tek shekeri kemi edhe dhe vanilien. Ta është dhe vanilja jo që është pjesë e kësaj ëmbërsire. Ka si shikojnë që veza është e qëndrushme, do fillojnë të shtojmë shekerin, por pjesë. Duke edhe, duke e rau, një minut, ja ta shojmë, në qofë se e kemi një minut të qëndrushme, edhe e kemi, a? Atëhere, fillojmë shtojmë shekerin, bëjmë rahjen, një minut. Bëjmë një rahje të mirë. Është gati po hedhje të shekerit të pakën 5 minuta rahje po. Ka punë? Ka punë. Ne do ta vazhdojmë dhe do të themi pse i. Vazhdojmë, po. Në një që tjetë sa me qëndrushme kjo veza, marenga, që do të pjojmë. Nuk ka gjithë e. Në shimë që filloj të marri formën e saj, do me thënë që tjetë e qëndrushme. Unë ja u thashë që në gjdo raje, në gjdo hedhje të shekerit, duhet të patën 4-5 minuta të rrje. Të kështu do fitë dhe që tu ashtë shkrija e shekerit, apo nuk do të ndirim në shekerit. Ne vërte që po nëzitojnë pak, se e kemi po të vetëm në pak, po të shojnë bashkë. Duam që të donim të shikonin në ambisat. Dhe ju të regoj procedurën dhe kohën që ju do të mereni me të. Ka është mi ato? Jo, jo. Do të shtohet e gjitha? Do të shtohet. Po e mora qëtë të ashtoj me gotën. Kemi ndezur furën në 150 grad. Dhe pjekja do të bëhet 150. Në kjo të shikon që fura ka shumë dhe si, mund të ullim në 130. Po gjithmon do keni kujdes që shekeri të hidhe pjesë pjesë. Në më thënë gjithë puna e kësaj mbërësire është e kë përpunimi kësaj bazës se tuash të saj që është kjo forma e marengës apo e si e thamë neve në si e kemi ne si e mbërësire ka e mafije ofe mafisha, mafisha po. Se ka që i tonë dhe taj makinë. Po, me zona, zona. Me zona, po. Ose ma fishe. Pra baza është kjo loj ma fishe. Êshtë e qëndrushme gogjaja, e shojmë. Gogjaja. Êshtë shumë e qëndrushme. Por, e provojmë kështu. Ja, kështu. E shikojmë, po të kemi... Kokrizë? Kokrizë, duhet rraurë shekerje. Kure shohim këshu me gishtin, dhe kemi kokrizë në shekerit, atëheret duhet rraurë në mënyë që mos të ndihim më këtë. Ja, përse të mbaju, sa të pastrosh dorën. Êshtë bërë një krem. Shumë i mirë është bërë në fakt. Duket. Do të ndihmojnë këtë edhe... Shkrirjen e shekerit, edhe utulla. Pa, utulle bardë, dhe? Utulle bardë, një luk utull, do të shtojnë. Dhe pasaj do të shtojnë, por që akoma dhe me qëndrushme, do të shtojnë edhe miceshte, pak, një luk.
Një lugë e pakët. Pra, sasi e pakët, dominanta është e barda e vezës me sheqerin. Atëherë, shtojmë dhe një lugë utull, e mbaj me kujtes. Jo, idhe më njanë më mirë, që mos nga bjerë më tej për këtu. E edhim që është më nga, shumë. A e qëku? Po. Edhe një sështëm. Kjo po thuaj se është gati. I pash minutat që ju do të përpunoni, gjatë kohës që i dhe sheqeri patë dhe i në 5 minuta një rraje. Dhe te kemi gati. E shojmë që është rënduar dhe pjesa e rrases. Tregon që kremi është bërë si duhet. Po. Mund të hedhim në këtë formë, si që të hedhim ne, po mund të hedhim edhe pjesë-pjesë. Do të thotë që mund të bëjmë individuale, një mafishe ose pavlov individuale, për çdo pjestar të familjes. Një të hedhim një masë, si që është. Kemi shtrua një letër guzhine. E hedhim masën. Mos ndoshtë të duhet kjo luga, apo? Kush? Kjo luga, apo e bërë me... Jo, s'ka që. Tani e hapim, ajtë sa e duham. Ka forma nga më të ndryshme të. I bëjmë si të kemi dëshirë. Format. Mund të bëjmë në mes, pak më të hapu. Zonja Tefta, shojmë të recetën në grafik? Po, e shojmë. Gjatë kohës që ne i apim atë formën e duhur këtu, që do të pjekim pastaj. Ja, e shojmë dhe recetën, masat për bërësit. E mori formën, shumë. Po. E hapi pak në mes, në mënyrë që t'i lëmë bënd mbushjes, ha? Kjo është arsyeja. E vendosim në furë. E kemi ndezu furën në 150 gradë. Kjo është baza e ëmbërsirës. Tani, ato e vendosëm për të pjekur dhe besë do meremi me pjesën tjetër? Dhe do meremi me pjesën e mbushjes së saj për të plotësuar ëmbërsirën si duhet. Atere, kemi marë lule shtrydhet, kemi marë
mango, dhe duam ta bëjmë të ëmbërsirë me këto dy fruta. Gjithashtu kemi marrë dhe panën, të cilën do ta rrajmë, e kemi lënë në frigorifer. Që të qëndrohet freskët dhe të na rrihet lehtësisht. Na duhen ato të rrasës prapë? Po, ja se i marrë. I kemi gati. E kemi këtu, besoj këtë. Unë e hoqa nga prisa se në ndovë se... Po. E vendosim. Me të drejtë. E vendosim dhe këtë. Edhe bëjmë rrahjen e kremit. Pra i bëjmë parë këto, pas e kalojmë të kë receta tjetër që ta kemi gati. Shumë mirë. Au, se vura mirë. Nuk ka gjë, nuk ka gjë. Nuk ka problem fare. Pra, do të ketë në si përfaqja, apo për të plotësuar ëmbërsirën. Kemi marrë pak pana ëmbërsire, kemi marrë këto lule shtrydhet, gjithashtu edhe mangon. Mango mund të bëjmë kremë, mund të bëni të kopëzuar, që të tjetë e ndjeshme, si pas të dëshire. Ne të kalojmë në grillje, ndërsa lule shtrydhet, do t'i bëjmë në kubik të vogla. Një dhe kjo është një. Do t'a vendosim në një kaush buzhine ose konek, ndryshe. Dhe e vendosim në frigorifer të qëndroj deri sa baza të na piqet. Që kemi futur në furrë. Këtë e kemi në rregull. Mund ta heqim krejtësisht. E vendosim këtë në një kornet, siç e thash, e vendosim në një pjatë. E vendosim në një pjatë dhe e fusim në frigorifer dhe i sa të vikoha e servirjes. Po vazhdojmë të gatuajmë recetat e ditës me zonjën Tefta, jemi duke u marë pak me fruta që të bëjmë kremin e mbushjes pavlovës, apo ja? Po, po. Atere, si fillim kemi grirë lule shtrydhen, kemi edhe sheqer prur, pak fare një pije të lehtë dhe e lëm këtë. Të lëngëzohet. Gjithashtu kemi prerë mangon, kemi edhe pak limon, e grim e bëjmë gati. Në formën e kremit. Kemi rraur dhe panën, e kemi bërë gati, dhe jemi gati për të mbushur pavlovën tonë. Mire kemi. Mund të jedhim një sri kësaj që kemi përgatitur bazës të pavlovës? Ja, e shikojmë? Apo duhet që ta hapun. Ja, e shikojmë, sa të marri një pjekje uniforme, ne do të eqim. Në regull. Në regull jemi. Atere, kalojmë këtu. E kemi shumë mirë. Atere, ne, për ju, kemi bërë gati këtë bazë që juve e patë me pjekjen. E kemi bërë gati, e kemi aty, mund të mbushim, edhe e fusim frigorifer të qëndroj. Dakord. Ja, kjo është në formën që duhet. Po, tash mund të bëhet kështu. Mund të bëhet individuale, do me thëmë për se cilin pjestar të familjes, e vendosim këtu. Dakord. E mbushim të këvëndi që kemi lënë boshloku,
E mbushi me, si shtam, me panën, që e kemi rrahur. Gjithashtu dhe këtu, më salëm. Dhe pastaj, e zbukurojmë me frutat, gjithashtu edhe zbukurimin, edhe shia do t'i shtohet. Me këto pomën e karamelit. E vendosim këtu në një cep. Kemi gjithashtu edhe mangon. Futet në frigorifer, në mënyrë që ta marrë edhe formën si duhet. Edhe lule shtrydhen. Kjo është nga një zgjedhje që kemi bërë ne, si frut, por zgjedhjet janë nga më të ndryshme. Kemi kombinuar të ngjyrat edhe shijet. Ja, dhe mbërstila jo në zgati, në? Në regu. Kjo është mbërstila që ne përgatitëm për juve sot. Këtë po e vendosim dhe i sa të mbaroj emisioni në frigorifer, pastaj e nxjerrim, a? Sepse duhet rinë në freski, po. Kështu që... Dhe ndërkohë do të vijojmë me... Një recet tjetër, që besoj do t'jeda ajo shumë e shishme, por kam përshtypjen që nuk është e ëmbël, apo jo është e kripur? Është e kripur. Është një tjetër recet, do me thënë, si të thua, është një pjatë kryesore, se gjithmonë ëmbëlsirat përpiqemi t'i bëjmë në fillim, në mënyrë që t'majnë formën e duhur, pastaj merrem me pjatat kryesore. Është një pjatë e cila kërkon kërkon një gjë të veçantë. Çfarë? Mund të themi dhe si origjinë, që është një origjinë nga vetë erzat, si thua nga Azia, dhe janë erza shumë karakteristike, që japin një shije të veçantë peshku që ne do të përgatisim. Atëherë, kemi marrë këtu një peshk, kocë, juve e keni në recetë se sa mund të përdorni, gramaturën, dhe i në 1 kg për 4-5 persona. E shojmë recetën, që ta kemë të qartë anvisa që në fillim. Ne sigurisht që kemi marrëm një mesatare sa për të servirur një porcion, kështu që anvisa të dinë këtë gjë. Ja, me vajnë e ullirit olitaria, gjithçka gatuhet shumë mirë, aq më te për peshku. Pa tjetër. Atere, kemi marrë peshku, ne kemi pastruar, do të presim atë në në porcione. Kemi këtu bi tryez, qepët, dhe si që pati uve në recet, hudër, erzat janë të veçanta, do t'i shojmë tani së bashku. Dhe fillojmë nga puna, duke i kaluar me radhë të gjitha këto pjesë për bërse që neve i përmëndëm. Si që është hudra, ne hedhim këtu. Si që është gjingjeri. Ja, e hedhim cop, e presim për shumë 1 cm, edhe e grimë dhe e shtypim, dhe e hedhim atje, ose e hedhim pluhur. Ja, do t'japi një aromë t'jerë zakonëshme.
Kemi marë pak masala, që është një, edhe kjo një erzë, që ka në përzijen e saj, është gati si keri, po ka koriandër, ka... Disa erzat të tjera, po. Disa erzat të tjera, edhe është pak më pikante, prandaj idhet pak... Me sasi më të vogë, po. Pak piper të kuq, ja, to erzat do të bëjnë shumë të shishme gatimin tonë. E ndihem aromën. Piper në zi. Gjithashtu dhe kerin. Mira, vjen mirë që edhe pse këto erzat vinë nga zi e largët, piperin e kemi të vëndit, e kemi të uta. Po, krenohemi me piperin tonë. Atëhere, duke e trazuar këtë masë që kemi edhur dhe të erzave me udrën bashkë, në që dhe vetë të vaj të marri atë aromën e shojmë, tani do të shtojmë shpet e shpet dhe qepën. Mos të pengon që kjo? E heqim. Një sekundë. E heqim për momentin. Në mënyrë që mos të lejojmë të na digje, në? Po. Aroma është shumë e mirë, është një aromë që kombinon dhe me peshkun, apo lojnë e peshkun që mund të përdojnë një uve. Ne kemi marrë kocë, ne kemi pastruar shumë mirë, dhe ta vendosim në pjesë duke vendosu dhe bishtin dhe kokën. E ndjeni aromën dhe të në shumë, është shumë një... Janë aroma që sem janë bimëse dhe insistive, dhe më shumë, nuk mund të anashkallohet kjo loj arome që vjen nga të nxerja jonë. Atere, pas këtyre duke të vendosim edhe specat, që i kemi bërë zjedhje, pak të plota, dhe pastaj domatet. Është një peshkë i gatua ndryshe. Vendosim pak fare kapakun, ja, i kishim të univën. Po, vendosim e përsejtin si që është. Me që është i bërë, vendosim kapakun sa ta bulloj pak. Në regu. Mirë, atëre bëjmë gati domaten të cilën do të presim në kubik, si që kemi në këtë formë. A janë të gjitha të prera, imët. Kjo të zjapi dhe një shije krejtë veçantë, në pamundësi të domates së freskët për momentin, mund të përdojmë dhe një pure domate të gatshme. Do t'ilëm pak të zjenjë sa të marri një... sa të bijen, si t'u ashtë nga volumi, pra nuk janë se këto perime do të shpërbëhen. Do jenë në formën e vetë? Do jenë në formën e vetë. Shumë mirë. Vendëm dhe pak. Dhe do të shtojmë këtu pak pare utullë. E kemi edhe shakë utullë, dhe? Po, po. Do të shtojmë dhe pak pare utullë. Kërtem pak, se nga njerë është edhe në varsësi të aciditetit që ka utulla. Mos duhet a ishim këto që kemi në fura, po? Po, ishojm. Këto e kemi shumë mirë. Duhet që ndoj dhe pak. Duhet që ndoj dhe pak. Po, është shumë mirë. Po, ne i morëm masat për para. E me nduam para prafisht, që gjithë. Në regullë, utullë në hodhëm,
Tani, do të meremi me peshkun. Këtë e heqim. Ja dhe peshkun, si që kemi. E kemi lare, kemi pastuar shumë mirë. Do të presim në pjesë dhe të vendosim në tenxhere të zihej bashkë me këto... Të gjitha perimet që shtuam. Perimet që ne kemi shtuar. Edhe me erzat. Edhe me erzat. Nuk është e nevojshme ta kalojmë në tigan fare. Atëherë, e trazojmë dhe njerë. Shumë mirë. Shtojmë pak fare lëngu. Në një që të vendosim edhe peshkun. Vendosim dhe peshkun. Ne bëjmë gati në fund fare majdanozin. Kjo është shumë mirë. Mega pako? Kripon. Ej, se për pak e harruam. Peshku. Erzat i ka vetë. Ja shtuam që në fillim, kështu që. E mbyllim tani. Delëm. Bëjmë gati majdanozin. Gjithashtu kemi dhe gjethen e dafinës. Dafin. Dafina do t'i shtojë tani, apo pak më vonë, që tani? Tani që kemi shtuar peshkun, shtojmë edhe dafinën. E vendosme dafinën. Nja pra, duke t'jo është një, është edhe jashtë zakonisht e shëndetshme. Gjithçka e zjerë, fare as gjë e skuqur. Bëjmë gati majdanozin në një enjë të veçantë, edhe e kemi për në fund fare. Të freskët, po. E duart e lagur ando njëherë. Ne, shusht. Së kemi bërë gjithë jetë, vetëm kemi bërë një peshkë të zirë. Me erza të ndryshme. Dhe mund të themi se si. Atëherë, këto i lëm këtu të gjitha këto erzat. Edhe hudrën. Këto e mbajmë këtu pranë. Edhe kemi në regull. Mundet që të... E jetë mjësë. Po, e jetë. Peshku nuk do shumë ka besoj të bërë. Jo. Nuk do fare, sëpse e dim që peshku zihen shumë shpejt. E ullim temperaturën dhe e lëm të zihen nga dalë të duket. E kthejmë peshku nga të të prata, pra nuk ka nevoj të lëpizet, do? Farë, nuk ka nevoj të kthej. Kthej e gjima tëre. Në fund të tishtojmë edhe majdanozin. Atëre, ne mund të bëjmë një kombledhje. Pa, se qëfar bëm deri tani? Se qëfar bëm deri tani? Dy receta, zonja Tefta, një të krypur, një të ëmbël. Edhe këto mund të vendosim pak këtu, në mënyrë që të tregojmë. Edhe recetën që ne kemi bërë gati. Sigur, ka ardhur koha të dalë nga fura, pa? E shojim. Duket kur e forcon pak atë... Pra kur preket nuk është e butë. Pjesën e nuk është e butë, nuk është e butë. Nuk duhet hapet. Në regull, po ne bëjmë nga halli këtë të hapërën, se duham tua të regojme anvisave, kështu që...
Atëherë nxjerrim ëmbërsirën që kemi bër me frutat për kace. Siç janë. Ne e vendosim kështu. Siç janë mango dhe lule shtrydhe. Gjithashtu dhe pak pana ëmbërsire. Atëherë, shohim edhe peshkun. Mund ta nxjerrim ato nga fura? Në rregull, nxjerrim. Ta shohim. Nxjerrim e shohim se si është. Që kemi bën një herë këtë, pastaj kemi plotësuar. Po se nuk ja, nuk ja dilnim dot, po ta bënim kështu. Anvisat e kuptojnë. Ja. Duhet dhe pak në fakt. Kjo është mafishja jo, në? Është forcuar kjo pjesa. Po. Është shumë mirë. Ka marrë dhe një ngjyrë të bukur. Po. Këto thash mund të bëhen edhe individuale, siç janë në letër me konetin, bëhen nga një nga një, edhe mund të serviret. Nga një për person, po. Bëjmë ato mafishet. Atëre, këtu kemi peshkun. Aroma është e jashtëzakonshme. E kemi pothuajse në përfundim. E kuptojmë nga mishi i peshkut. Ja ta shohim bashkë. Është zbardhur ajo. Që zbardhet, ja e shikojmë. Ëh? Që zbardhet, edhe tregon që ai është bërë. E kujtojmë dhe njërë si e bëm? Atëhere, kemi kaluar në një tenxhere, hudrën. E kemi gjithashtu, grirë? Po, shtypur. E kemi grirë, e kemi shtypur mirë. Hudrën, ginger, të pluhur ose të freskët, të shtypur. Gjithashtu dhe erzat e tjera, si kerin, dhe të më tepër ka dominuar keri, po dhe pak nga ajo masala e cila ishte po thuaj se si keri, po është më pikante, sepse ka përbërës... Ka disa erza brënda, disa erza brënda, po. Pastaj kemi hedhur ato sa edhe vaj ka marrë atë aromën e tyre dhe kemi shtuar qepën, kemi shtuar me radhë specat, kemi shtuar dhe domatet. Në fund kemi shtuar edhe peshkun me gjethen e dafinës, kemi bërë gati dhe majdanozin, ose dhe koriander të freskët, në këtë rast, mund t'ja shtojmë në pjatë, në fund. Mund t'a servirim ne? Po, mund t'a servirim. Në qofë se me ndonë që është gati? Po. Nuk do shumë, do me thënë koha që ndronë është koha e zjedhjes të peshkut, kështu që... Nga edhe lëngu është formuar i plotë aty. Një peshk i zjerë, me këto aromat e mrekullueshme. Them se është mjaftueshme. Për një person, ose pa. Ishtë hedhur edhe pak uthull. Dhe pjata që ne përgatitëm me peshkën e zjerë. Ta afrojmë pak që të duket më? Po, e afrojmë atje, pa tjetër. Ja, këto ishin dy receta që bëmë sotë. Këto ishin dy receta që ne përgatitëm sotë. Shumë si është. Do më thënë, karakteristika e tyre ose veçoria është, sidomos e ëmbërsirës, që të rrihet sa më shumë, në mënyrë që mos ndihet sheqeri. E para, veçoria e peshkut, zjerjes së peshkut, janë erëzat që ne kemi përdorur. Po, aty është veçantia. Po. Shumë faleminderit zonja Tefta, dy receta që u bën shumë shpejt, shumë praktike, besoj anvisat i kemi kënaqur sot. Të lumshin nduar që jemi nesër përsëri në të njëjtën orë me receta të tjera nga zonja Tefta, të gjithë ju që na ndoqët ju bëftë mirë.